Deri tani është çun i mirë shumë. Po, po. Dy ditë apo tre. Mirë me njerëzit njihen kur i provon. Do të vim. Rëndësi ka ta kesh në një moment kundërshtar dhe aty e njeh se sa shok e ke në krah, po. po. Do thosh ti s'ka shok në garë. Po edhe ka. Ka, jo s'ka. Ka respekt. Mbi të gjitha. Kur ke respektin, i ke pastaj të gjitha të plotësojnë mrapa njëra tjetrën. Se gara s'është, gara është për qejf. Ti gjithmonë je i fitum po hyne këtu. E vërtet, mos me një anë me një anë. Njofte njerëz, takove njerëz, jetove, more kohën tate për me, me menu ndryshe, me i pa gjonat ndryshe, përfitimet janë pa fund. Nuk është asnjëherë, po thjesht nuk i shohin se kur vjen një fokus, një objektiv, ai objektivi të qërron dhe ti nuk shijon dot gjë. Ka një të keqe të madhe që të merr malli. Aty mu ka fillu me marrë malli, nuk, nuk jam keq fare.